Selam alejkum, deshta me pyt, deshta me pyt hoxhën, i kam tre djem, dy janë jashtë, njoni është e unë, një muj jam kon nëpër spitale dhe kam bo operim, këta dy të tjerët as janë ardhë as kanë ndihmu për operim, operimi u bo me pare dhe as mas operimit s'janë ardhë, çka janë ata djem me islam? A kam unë të drejtë mos me pranu atë një kohë, qoftë edhe shkurt, me ma sqaru shkurt e shqip, kohë të gjatë. Alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Ka plot defekte që i bajnë fëmijët në raport me prindët e vet. Prej defekteve të përhapura te na, që thirren plot tradita, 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 plot tradita, i ka bërë fëmijë, në fund do të shkuar nana e baba me të voglin. Thotë, a çfarë tradite e budallë, e budallë kjo. Pse duhet prind me kon njërit fëmijë, qysh është e mundshme kjo? Fëmijët janë krejt që atyre prindve në fund të zakonisht te na qështu bëhet bile me bo me shku te një që është më i madh i bje sikur që u kurita i vogël edhe kjo kotësi krejt prind nuk janë të asnjonit po janë të të gjithëve edhe nuk lejohet prind me kon te njoni ju doni me shkua me të voglin e ju ku me shkoni. Kur jeni rrit ju, a kanë rrit prindit qat voglin, a ju kanë rrit edhe juve? Edhe pse kjo ashtu ashtu nuk barazohet edhe me çfarëdo shërbimi prindve nuk u kthehet borxhi, për shkak se kështu ka thënë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Një sahabi që e ka bo haxhin me nënën e vet në shpinë. Edhe tavafin e Arafate, në gjitha vendet tu e hec me nënën e vet në shpinë, o i dërguari i Allahut, a i kom da, a e kom kthy borxhin, po s'ja ke kthy more borxhin hiç. Hiç kurrfare nuk mundet, s'ka mundësi fëmija me ja kthy borxhin prindve, kurrfare hiç s'ekziston mundësia. Përveç në hadithin e saktë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, nëse prindi u shndërron dhe fëmija pastaj e liron nga robëria e e kryen obligimin, përndryshe nuk ka obligim. I ka dy tre djem, dy kanë shkuar atje jashtë edhe zakonisht ata që janë jashtë mendohet që kanë mundësi ekonomike ma të mira se sa ai që është këtu, Edhe smuhet baba ata dy që janë atje s'i intereson për babën hiq edhe i mbetet para atina që është këtu. Ma e që kuptova qështu. Çka është puna e këtyre djem, e këtyre djemve? Mos vet, është hiq kur, kur që mos vet hiq, po kur s'ka diçka që i thuhet atyre, nuk, nuk ekziston diçka. Fëmijë që kur baba i vet u i smut, ata s'kan shpreh interesim. Çka është çështja e tyre, unë nuk di çka me thonë, nuk, nuk di ai me far emri me ja thonë tyre. A lejohet me i distancu mos me i fol, ashtu që e kuptova, po lejohet. Lejohet edhe hiç mos i fol kurrë, derisa bëhen njerëz. Edhe leja amanet edhe në dynja kurrë Allah s'ja baj hiq bile të paktën e të jetë në kry mas vdekjes se qështu na ka pas thonë kjo kot është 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 gjynah edhe normal që nuk është traditë e muslimanëve se këto muslimanët nuk kanë pas kurrë nëse lexoni literaturën islame Gati për po 1500 vjet nuk ka ndodhur që fëmija musliman me e braktis babën e vet, nënën e vet, nuk nuk në historinë islame nuk ka ndodhur. Kur mirret pastaj edukata tani prej atyre që pyet para këtyre me marrë edukatë prej tyre ndodh që kjo që ndodh. Për ato Normal se ata duhet me këshillua nëse s'ka kush që s'kan këshillë, nëse ju ka mrri këshilla, atëherë ankohet për ata te Allahu. Qekaq. Wallahu a'lam.